Përshëndetje shikues të nderuar të emisionit Provita. Emisionin e sontëm do ja kushtojmë prezantimit të repartit të onkologjisë në Spitalin Klinik të Tetovës dhe njerit do ju njoftojmë më përsafërmi edhe me doktoreshën onkologe, specialiste doktoreshën Vjollca, me cilën fillimisht do më thënë do flasim rreth këti reparti, se cilat shërbime krejt i japin në këtë repart. Sa pacientë qarkullojnë këndej pari, e kështu me radhë, doktoresh, fillimisht faleminderit që pranuat, që mundësuat realizimin e këti emisioni. Mi tita, ju faleminderit me juve që i na vizituat, dhe të informohet edhe audienca më sa afermi se ekziston reparti onkologjisë edhe në Spitalin Klinik të Tetovës, dhe një pjesë të shërbimeve onkologjike mund të kryhen edhe këtu te ne. Po, e di se ekziston tash disa vite, por sinqerisht nuk na ka rënë rendit vim të ju vizitojmë, të shohim se cilat shërbime po u ofroni pacientëve të smur me këto smundje malinje, por gjithsesi e di se jo të gjitha, domethënë shërbimet u aipni ose jeni këtu, domethënë për gjitha shërbimet. Do doja fillimisht një shqarim të shkurt, si funksionon ky repart, sa të punësuar janë të angazhuar rreth këtij reparti dhe gjithsesi normal sakt të dim dhe të informojmë shikuesit se cilat shërbime u afroni këtu. Reparti onkologjisë në Spitalin Klinik të Tetovës, si që patë dhe ju, është reparti ri, i cili filloi me punë diku në vitin 2014, në mars, në prill, ashtu në mars e fillim prilli, dhe gjithmonë për të zhvilluar një repart të nevojitet një kohë më e madhe dhe të ne ashtu shkrim punët në vendin tonë që e curia është pak me intenzitet më të nga dalësho. Mire po, tani pas 5 viteve këtu në repartin onkologjisë në Tetovë jemi të punësuar 2 mjekë specialistë. Onkolog, gjithsesi, po. Kemi 3 motra të trajnuara për punë me pacientët në onkologji dhe 2 personal ndihmës. Reparti në fjalë mundëson shërbime të tipit të ndjekjes të pacientëve me kancer të cilët kanë finalizuar terapinë onkologjike dhe me reze në klinikën universitare të Shkupit, dhe ndjekje, do në thënë, ose follow-up që i themi ne, i bëjmë këtu në Tetovë, gjithashtu në bashkëpunim me klinikën universitare të Shkupit, pacientët të cilët janë në terapi për metastazat të ndryshme në kocka dhe terapi tjetër hormonale, të cilët i marrin nga klinika e Shkupit, dhe të njëjtët mandi mund t'i aplikojmë edhe këtu në Tetovë. Flasim për pacientët të cilët janë nga Tetova, nga Rrethi, dhe nga Njerë dhe nga Vostivare, do më thënë më afër Tetovës. Me terapi, kimio, do më thënë me citostatik, ende nuk kemi filluar të punojmë, t'i kemi pacientët tanë që këtu aplikojmë terapi. Mirë po, në bashkëpunim me drejtorin e Spitalit Klinik të Tetovës, jemi duke punuar në drejtim që së shpejti të fillojmë edhe me terapi të citostatikëve këtu në repartin tonë, me qëllim që në një farë mënyre një pjesë të shërbimeve onkologjike ti mund t'i mbulojmë edhe këtu që të mos udhtojnë pacientët, edhe ashtu e kanë rënë edhe të udhtojnë, po janë këtu edhe shpenzimet, edhe rruga, edhe... Shumë të drejt, nga ana tjetër, në klinikën universitare të Shkupit, me që jepen të gjitha shërbimet onkologjike, janë të stërngarkuar, sepse gjithë republika shkon atje, dhe është centralizuar. Dhe gjithmonë në botë është një qendër që është qendër, dhe në vendet tjera, në qytetet tjera për rreth, jepen shërbime jo të gjitha, mirë më disa prej atyre shërbimeve. Dhe për shembull, në Manastir funksionon qendra onkologjike si e tillë me disa sëmundje që trajtohen onkologjike, dhe njëta mendohet të bëhet edhe në Tetovë, që të bëhet si qendër referente e madhe edhe këtu, dhe gjithashtu edhe në qytetin e Shtipit. Prandaj mendoj se ka vullnet nga ana e mjekëve dhe personeli dhe stafit që e menaxhon spitalin që të arrijmë qëllimin tonë dhe të mundemi
ta në një farë mënyrë ta jetizojmë këtë ide. Po, nga ajo që po vërejmë ne si ekip, e shohim se hapësira keni, domethënë nuk është problem hapësira, po ndoshta inventari apo çfarë ju duhet thënë më saktë që të filloni edhe këtë lloj terapie tua ipni pacientëve që kanë nevojë. Keni të drejtë, reparti është i furnizuar me objekte, ne kemi edhe sallën për aplikime ku janë të vendosur edhe krevatët, kemi hapësirën ku mund të përgatitet terapia dhe gjitha me radhë. Për momentin na mungojnë barrat. Dhe për këtë nuk kemi mundur deri tani të fillojmë që të aplikojmë citostatikat. Kjo është problemi kyç. Rregull, kthehemi tek çështja eventualisht të keni parasysh ose a keni ide sa pacient qarkullojnë në këtë spital, marrin trajtimin nga ana juaj, ato normal, ato pjesë ose ato shërbime të cilat mund t'i jepni në këto kushte dhe këtë repart. Dhe në fakt ka ndihmuar apo jo sadopak ky repart? Shikoni, në qoftë se bëjmë një retrospektiv nga fillimi dhe deri tani, çdo vit pacientët fillojnë të informohen më tepër se ka një qendër onkologjik, një repart onkologjik këtu në Tetov dhe shtohen pacientët që vinë. Mandej kemi edhe pacientë, shumica e tyre që kolegët nga Shkupi i sjellin këtu, i udhëzojnë në një farë mënyrë këtu që të ndiqen, të jepet terapi që nuk ka nevojë të shkojë deri në Shkupë. Të udhtojnë deri në Shkupë. Çdo ditë rritet numri i pacientëve që qarkullojnë në repartin tonë. Dhe për shembull mund të them nëse në fillim ne kemi startuar diku me 5 pacientë në muaj flas. Tani për shembull çdo muaj numri rritet deri në 100 pacientë. Do të thotë që është një shumë e pacientëve. Mirë, mund të rritet edhe më tepër sikurse ne të kishit të gjitha ato shërbime, po mundësi ose tua ofronin gjitha ato shërbime. Doktoresh, thatë na informuat sa do pak për këtë repart, se si funksionon, treguat numrin në këtë kontekst, por tani do të kthehem domethënë përgjithësi për smundjet malinje. Kam përshtypjen se gjithnjë më shumë po rritet numri i të prekurve si në vend ashtu edhe në botë. Arsyet, shkaqet, flitet se janë ose i gjeneron kjo, i gjeneron ajo, po me gjithat akoma nuk pedim sakt se çfarë gjeneron një smundje malinje. Në këtë kontekst, kemi ndonjë risi apo jo, se si do i kishit komentuar këtu? Keni shumë të drejtë. Në gjithë botën, kanceri, shifrat rriten. Tani nuk mund të themi se tani kemi një rritje maramendese, po edhe ne e ndjekim trendin botëror. Dhe me që sëmundje e kancerit është një sëmundje që varet nga shumë faktor dhe që një sëmundje komplekse, multifaktoriele ne kemi, mund të them se për të paraqitur sëmundje e kancerit ende nuk dihet sakt se cili faktor e shkakton atë, mirë po me që ndryshimet fillojnë që nga niveli molekular, atëherë fillon të ketë shumë kuptim ajo se ndryshime që shkaktojnë kancer në fakt ndikojnë në nivelin genetik, në nivelin ADN-s, në nivelin e molekulave dhe mandej paraqitje së mundjes e tillë. Dhe faktorët të cilët mandej i ndajnë kështu, më mirë i grupojmë në faktorët e jashtëm dhe faktorët e brendshëm. Ku në faktorët e brendshëm bën pjesë mosha, gjinia, ku them gjinia, disa smundje lidhen edhe me gjinin. Edhe me gjinin, po, gjirit, po, i mitrës, prostatës, po. Ashtu i qafës së mitrës, po. Gjithashtu. Si që thash, gjinia, mosha, smundje genetikisht të trashëgueshme, do në thëmë, gjithashtu ndikon historia familjare pozitive, do në thëmë, edhe faktor të rezatimi krahrori për shembull gjatë fazave të fëmijërisë ose fazave më të hershme për shembull, ose infeksionet me viruset e tipit HPV për shembull te kanceri i qafës së mitrës. Të gjithë këto numrojmë në faktor të brendshëm. Edhe në faktor të jashtëm mandej mund t'i numrojmë mjedisin, ndotjen e ajrit, ndotjen e mjedisit jetësor, stresin, neurozat e ndryshme, po. Po, mënyrë të jetuarit, niveli stresi gjithashtu ndikon. Mund këtu të numërojmë edhe shpërbërjet radioaktive, metalet e rënda që huden në për lumej, në për ujrat e ndryshme,
Dhe një farë mënyre si përzierje të gjithë këtyre faktorëve, vjen deri në çrregullime të nivelit molekular, në çrregullimin e rritjes qelizore dhe paraqitjen e sëmundjes së kancerit. Doktoresh, sa do kudo na i sqaruat shkaqet për paraqitjen, tham se kanceri do me thënë prek më tepër organe, ndonjëherë vetëm një, por metastazone kështu me radhë, kemi edhe disa faza, fatkeqisht nuk di si qëndron puna tani me informacionet më të reja, por jo rastësisht do me thënë jemi këtu, mund të na informoni. Zakonisht pacientët kur diagnostikohen në fazat më të vonshme, ose thënë më sakt atëherë kur është vonë. Si do e kishit komentuar këtë dhe në këtë drejtim ju lutem do me thënë disa informacioni, disa këshida që janë të rëndësishme edhe që theksojnë rëndësine, diagnostikimi të ershëm, edhe pse të mos dim se si ne dhe kur të diagnostikojmë eventualisht në fazën më të hershme, që pasta edhe apo jo të mund të intervenohet. Kanceri si sëmundje ndahet në 4 faza dhe kjo është ndarja patologjike dhe ndarja klinike që është rëndësishme për ne punëtore së ndetësot. Po. Por për opinionin në përgjithsi duhet të themi se kanceri si sëmundje me që është si pasojë rritjes së pakontrolluar qelizore, atëherë mund të nxjerrim përfundim se ka të bëjë me rritje tumoroze. Dhe kjo rritje tumoroze njëherë paraqitet në origjinë, në organin në fjalë që e ka plonë, dhe mandej në përmes të qarkullimit të gjakut dhe qarkullimit limfatik metastazonet e në organet përreth. Dhe atëherë kemi sëmundje të metastatike që i themi ne. Dhe varësisht, sa është madhësia e tumorit, varësisht sa i ka kapluar myet limfatike për rreth dhe sa është përhapur në organe tjera, klasifikohet edhe faza, stadi ose faza e sëmundjes. Dhe në përgjithësi njerëzit paraqiten në mjek atëherë kur ndjejnë shqetësime, ndjejnë simptome. Si për shembull? Dhe për shembull, kanceret e ndryshme japin simptome të ndryshme. Na i sharoni disa të lutem. Për shembull, do kisha filluar prej kancerit të gjirit, për shembull, ku një grua paraqitet në mjek, atëherë kur ajo pompon në gjirin e saj një masë tumoroze të cilën nuk e ka hetuar më herët. Nga një herë është e çuditshme ky fakt nga një herë, por kam pacient të cilët vinë dhe palpoj një masë të madhe tumoroze dhe kur e bësh pyetjen sa nuk e ke hetuar më herët, përgjigja është se nuk ka pasur dhimbje. Dhe se ka menduar nuk është e rrezikshme. Kurse pikërisht tumoret e gjirit nuk japin dhimbje. Prandaj çdo masë tumoroze që një grua e palpon në gjirin e saj duhet gjithmonë të paraqitet te specialisti për ta udhëzuar se çka duhet bërë më tutje. Prandaj edhe ekzistojnë screeninge, për shembull, siç është screeningu për kancerin e gjirit, screeningu për kancerin e qafës së mitrës, me qëllim që të gjejmë sëmundje në popullatën e shëndosh, ashtu të definohet screeningu. Ata edhe të cilët nuk shkojnë në mjek, apo jo? Në fakt, zgjidhen si pas rastit. Grup mosha vendohet si standard, po. Për t'i ftuar gratë për të bërë mamografin dhe për të parë se vallë mos ka sëmundje, ti një grua që nuk ka simptome. Dhe kjo është diçka e mirë, është një politikë shëndetësore. Apo ka rezultat kjo fushat moti koka që ka filluar me këto skriningjet? Po, ka, dhe spitali ynë është i kyçur në këtë fushat dhe mjekët kolegët tanë radiolog punojnë në për skriningun dhe kemi pasur pacientet të cilët i kemi detektuar pikërisht me skriningun. Do të thonë se kanë patologji në gjirin e tyre dhe është mirë. Mirë, ama ende mungon ajo iniciativa e pacienteve e grave në përgjithësi që vetë të paraqiten në mjek, në specialist, atëherë kur kanë probleme të gjiri. Ende kemi pacienti që neve në vinë në fazë të avansuar të sëmundjes dhe kjo duhet të punohet me vetdijen e popullatës dhe ne bëjmë fushata. Jemi të angazhuar, për shumë për tetorin, për muajin e kancerit të gjirit, jemi të angazhuar. Gjatë gjithë kohës më duket, po jo vetëm ju në barë vendin, ligjërata janë edhe... Edhe gratës e kam te kaluar kancerin edhe ato punon edhe ne mundohemi të punojmë një farë mënyre. Po nuk mjafton vetëm një herë në vit, vetëm muajin tetor, po, më tepër duhet. Ose
për shembull, te meshkujt i kemi karcinomën e prostatës. Gjithmonë te kanceri meritje në moshës rritet edhe incidenca e parafisë së kancerit. Prandaj te meshkujt duhet konsultuar urologun në një moshë më të shtyrë, në tipin mbas moshës gjatë veçore për shembull. Duhet konsultuar urologun për të bërë skriningjet e nevojshme për kancerin e prostatës. Sa, më falë që po ju ndërprejt, sa vetëm me një kontrol të gjakut ose me tumor marker mund të dim s'paku se ndoshta eventualisht mund të jemi të prekur? Qoftë me, sidomos me kancerin prostat apo në qafën e mitrës e kështu me radhë? Të them, përdoren për diagnostikim në patologjit e kancerit, gjithmonë nuk duhet të kapemi për tumor marker, sepse nuk janë specifik gjithmonë tumor marker. Për prostatë. Mos themi nuk janë të sakt çdo herë. Këtu shta thosh? Po, të kemi të rritura ose të mos jenë të rritura tumor marker, dhe në sërish të kemi sëmundje. Për shembull, në fazën e hershme të kancerit të gjirit nuk janë të rritura tumor marker, mirëpo ka sëmundje. Prandaj nuk është gjithmonë udhërrëfyes tumor marker. Nuk mund bazohemi domethënë me tumor marker. Te kanceri i prostatës po. Pajtuan është te kanceret e traktit gastrointestinal, do të thotë tretë, gjithashtu janë udhërrëfyes kanceri i ovareve për shembull në zonë. Gjithashtu janë. Ne po duan studime më të detajuara, të cilat i përcakton specialisti dhe mandej e gjen sëmundjen. Prandaj ky që mund të them se janë vizitat e mjekut për t'i bërë këto analiza. Desha të them këtë se çdo sëmundje i ka karakteristikat e veta dhe jo gjithmonë dhimbja është simptom se kemi diçka patologjike në trupin tonë. Unë do kisha rekomanduar që të bën ato shqyqime sistematike një herë në vit, me vetë iniciativë dhe të bën nga njerëzit në përgjithësi, jo vetëm analiza laboratorike, po të bëhet edhe një ultratingull i abdomenit, i barkut, do me thëmë, një të ginekologu të bëhen ato... Që kemi edhe faktikisht në... Po, i bëjnë një në vjetë, një në gjashmë, si u thotë ginekologu, ose gjiri të kontrolohet. Në farmëre të investoj një rritë më tepër në shëndetin e... Në parandalim, po. Në përmes të konsultave me mjeka. Po, rregull doktoreshë, të kthehemi tash tek çështja me pacientët që tash më veç për shkak janë diagnostikuar, janë trajtuar, çka pastaj? Pacientët të cilat, themi ne, e kanë finalizuar trajtimin onkologjik, do në thënë, është diagnostikuar, është bërë intervenimi kirurgikal, ka dalë rezultati patologjisë, ka pasur nevoj për intervenim onkologjik dhe me reze, dhe është përmbyllur i tër cikli, atëherë, këta pacient vazhdojnë me ndjekjen e tyre, ose dhe themi ne, follow-up, që ne e bëjmë këtu, shumë sukses, shumë mund të themë, dhe këta pacient gjithë jetën shoqërohen me neonkologët. Ne i ndjekim nga të rjetës së tyre, si i ndjekim, në që konsiston ndjekja. Konsiston në analiza laboratorike, në ultratingull të barkut, në radiografi të mushkrive, nga njerë kemi nevoj të bëjmë edhe CT, të më thënë kompjuter tomografi, të ka fazit të krahrorit apo të barkut, të komblikut nga njëherë, sintigrafi të kocka, të më thënë, gjitha studimet bëhen si mbas sëmundjes, si mbas protokolleve, të cilat janë në mbarë botën të njëta, dhe të cilat gjithmonë respektojnë nga të gjithë onkologëve, të më thënë në këtë mënyrë, kujdesemi që sëmundja që është i kaluar, apo që është në fazë, të them, stabile, të mbaci e tjilë, dhe në qoftë të se sërish rikëthet sëmundja, të gjejmë sa më herë dhe sërish të fillojmë me trajtimin e radhës. Kjo është edhe qëllimi i kësaj ndjekje, follow-up. Çështjen vete, doktoresh, është kur lexoni analizat dhe shihni se personi në fjalë, pacienti juaj që qëndron përball, është i smur nga një smundje malinje, themi, nga se kemi apo jo edhe tumor që është benign, nuk është shumë i rrezikshëm, nga se me një intervenim të vockël largohet duke mos pasur gjasat përsëritet e kështu me radhë. Momenti kur duhet t'ia kumtoni është mjaft i prekshëm, nuk di ju si reagoni si onkolog, në vendet e evropiane ose bashkohore kanë psikologon, kanë psikiatrin po të ketë nevoj, kanë edhe punëtorët sociale, kështu me ratë, dhe ne nuk po funksion një gjë e këtij. Si
reagoni ose si do e kishit paramenduar ju një kuptim të këtij të lajmit? Do duheshte apo jo të kemi për afër një psikolog, ndonjë familjar, ose t'ja thoni drejt për drejt, t'jam shefni pacientit? Pastaj kemi disa raste kur do shtan këtë pjesë duheshte edhe, shpresoj se drejt për drejt do e kemi ndonjë emision bashkë me psikolog. Si t'reagojmë, tregojmë, mos tregojmë? Është zdim si të sidhem i këto raste, si do na i kishit sharuar ose shfar do na kishit këshiluar të këtërish? Kështu të them, momenti i vështir, ose ana më e rënd e punës tonë, si onkolog, është kontimi asaj se bëhet fjalë për një sëmundje patologjike, edhe pse në shumicën e rasteve pacientët të cilët kanë pasur edhe kanë kancer, një gjë të tilla kumton qysh kirurgu. Veç kur i dërgojnë në onkolog, pacienti prapërsisht e din pse shkon në onkologji. Mirë po, nga njëherë edhe ne onkologët e luajmë rolin e, jo nga njëherë, më të them, tërkohë. Shpesherë edhe onkologët e diagnostikojnë, doktoresh? Diagnostikojnë, po. Në të ndohë shpesherë, të diagnostikojnë ne onkologët. Dhe është pjesë e vështire e punës tonë, kjo se duhet ja treboj është njeriu se është i sëmurë me kancer, dhe kjo është një drejt që i takon shdo njeriu, që ta di se që ka ndodhë me trupin e vetë. Dhe ka pacientët që duan të jemi të drejt për rrejt dhe të atregojmë, dhe kjo është vërte një moment i vështirë i punës, por të trejnë pa tjetër duhet ta bëjmë. Dhe ka nga tjetër, kemi mënyra kur për shumë familja insiston mos të informohet pacientit dhe e din familja. Pacientit i tregoj diku diçka parafërsisht, se për shkaka të bëj. Mirama, onkologët në një farë mënyre, përveç që luajnë rolin e mjekut, e luajnë edhe rolin e psikologut tërkohën, dhe pacientët ta në një farë mënyre janë të mishëruar me ne, dhe është e besimi i madh në mes onkologut dhe pacientit. Pacientët ta në një farë mënyre janë të lidhur me ne, dhe ne lidhemi me ta, sepse shihemi shpesh. Dhe gjithmonë përveç anës profesionale mjekësore, përkushtohemi edhe në aspektin psikologjik të tyre, sepse shumë e rëndësishme në trajtimin e kancerit është mbështetja psikologjike e pacientit. Dhe kur një pacient fiton besimin nga mjeku i tij, gjithçka që i ndodh atij ai don ta ndajë me mjekun e vet dhe kërkon këshilla. Dhe kjo është diçka shumë pozitive, sepse në një farë mënyrë u japim shpresë pacienteve që ta përballojnë sëmundjen dhe bashkë ta luftojmë atë. Dhe aty keni të drejtë se në vendin tonë nuk është rregulluar kjo me anë të psikologut, të ketë për shembull çdo institucion psikologun, punëtorin social, në një farë mënyrë, në mënyrë të them për më profesionale do të ketë qasja. Në mungesë të kësaj, onkologët e luajnë rolin e psikologut. Familja gjithashtu informohet se si duhet të sillet me antarin e vetë, se si duhet ta përkrahë, se tani kanë nevojë për një përkrahje shumë më. S'ka diskutim, po, se është po. Ata gjithmonë pranë duhet të jenë, gjithmonë të shoqërojnë, ti përkrahen në një farë mënyrë që të te kalohet. Tani në një farë mënyrë të tregosh këtë është më lehtë, mirë po ta ndjesh të ballafaqosh, është shumë e rëndë. Mirë po ja që jeta sfidon dhe duhet të përballohemi patjetër, sepse në të vërtetë edhe kanceri është një sëmundje që trajtohet, te i kalohet dhe vazhdohet jeta. Po. Ti përkujtojmë shikuesit nga se jo radhë kemi trajtuar në temat nga fusha e onkologjisë, mos tem sërisht këthejmi në rëndësin e diagnostikimit, po ti përkujtojmë shikuesit se nëse diagnostikohet me herët, që do mos kancerin në gjinë, në prostatë, në zorën e trashë, nëse nuk gaboj, edhe nëse nuk është malinje, si do mos, po edhe si kur tesh në disa raste malinje, nëse kapet në fazën e parë, mendoj se me ndërhyrje kirurgjike, nëse nuk gaboj, trajtohet. Qëfar do kishit të një në këtë kontekst, doktoresh? Keni shumë të drejtë. Çdo kancer që detektohet, gjendet në fazë të hershme, me të vërtet qasja është shumë më efikase. Qoftë bisedojmë për kancer të gjirit, në qoftë se gjendet kanceri i gjirit në fazë të hershme, në qoftë se karakteristikat biologjike të tumorit janë të mira, themine, dhe karakteristikat hormonale, me intervenim kirurgjik përfundonet e trajtimi. E njëta gjë ndodhet me kancerin e prostatës, do të thonë, vazhdohet me terapi hormonale. Me kancerin e kolonit ose të zorës, në thënë. Gjithashtu në qësë është në fazën shumë të hershme, mund të përfundoj vetëm me kirurgji. Pa rezatim, pa intervenimi, pa intervenimi e tjera.
Prandaj shumë e rëndësishme është kontrolla rutinore të bëhet, domethënë të bëhet ultrati i mbulligjirit, tre moshës së pubertetit, të bëhet mamografia qysh në moshën 40 vjeçare e para dhe në qoftë se keni anamnezë familjare pozitive, kjo do të thotë në qoftë se nënën ose fezën e keni pas të sëmurë nga kanceri i gjirit, ta bëni mamografi në moshën 35 vjeçare të parën flas. Të bëni kontrolla ginekologjike një herë në vit ose në 6 muaj, si do t'ju thotë juve ginekologu. Pa. Të bëni kolonoskopin edhe në meshkujt edhe femrat, në qoftë se në familje keni sëmundje që quajmë polipoze zorëve, ose një antar i familjes tuaj ka pasur kancer të zorës. Të bëni PSA-n të kanceri prostatës, kur keni moshën 60 vjeçare ose edhe 55, nuk ka të vëj. Të bëni një radiografi të mushkrive në qoftë se jeni duhan pirës që pini shumë duhan. Të bëni EMO në barkut në qoftë se pini shumë alkohol. Në qoftë se janë personat të cilët janë të eksponuar shumë diellit, të konsultojnë dermatologun për t'i parë njollat në trup, do të thënë që bëhen. Çdo nyje që paraqitet në trup, qoftë në regionin e qafës, në të nënsjetullës, gjithashtu duhet të shihet te specialisti i orëllës, mos është ndonjë ndryshim, që ashtu spektet duhet trajtuar. Në një farë mënyre, në përgjithësi, këto do të ishin ato simptomat dhe pikat ku njerëzit duhet t'i kushtojnë kujdes për shëndetin e tyre. Po, vetëm edhe një sqarim ju lutem, kemi edhe cista në gjinë. Këto nuk kanë të bëjnë, domethënë, me kancer. Si do eksit sqarua këtë, se shumë gra për shemë ndoshta intervenojnë, heqin cista dhe mendojnë se kanë lënguar nga tumori, nga kanceri. A ka dalim cista dhe heqja e cistave në gjinë me kancer, edhe me tumor? Unë kam paciente të cilët janë të reja, dhe paraqiten këtu në ordinancë me dhimbje dhe mendojnë se kanë diçka të rrezikshme dhe në fjalë bëhet fjalë për cista të gjirit, kiste që i themi. Po. Gjithmonë çdo grua duhet ta di se këto ndryshime janë ndryshime benigne, ndryshime të mira të gjirit, të cilat janë si pasojë e ndryshimit hormonal. Paraqiten për shkak të disbalansit hormonal dhe të tilla mund të perzistojnë një kohë dhe sërish të shfrazen dhe të mos jenë. Apo të hiqen në mënyrë kirurgjikale? Kirurgjikale zakonisht nuk u preferojnë pacientëve që të hiqen cistat, përveç në që si janë shumë të mëdha, që të bëtë aspiracioni, do në thani, cistave në këtë ultratim në një qiri, dhe po këto nuk janë të rezishme për shëndetin e tyre, dhe nuk duhet që të mërziten pacientet tonë. E një të gjë ndodhe dhe për vajzat e reja, të cilat vinë me ndryshime në gjirë, në form të masave tumorore, të cilat pas biopsis darin se janë fibroadenoma dhe këta janë tumore karakteristike për vajzat e reja dhe nuk duhet të mërziten se janë të rrezikshme. Ato preferojnë që ti largojnë me kirurgji, mirë po nuk janë kancere. Këto janë ndryshime benigne që paraqiten të gjirë. O si është paraqitja e rasteve të këtida në raport femër mashkull? Ka ndonjë ndryshim tani me statistikat botërore më të reja në moshë? Në përgjithësi në botë, kanceri i pulmonit ose kanceri i mushkërive është kanceri numër 1 që i përfshin të dy gjinit, edhe gjinin mashkullor edhe gjinin femërore. Me një prevalencë që gati është e padalluar për gjinin mashkullore, mi për afrosisht barazohen. Numër 2 vjen kanceri i gjirit të femrat, i cili paraqet edhe të meshkujt, por shumë rrallë. Dhe mandej është kanceri i traktit gastrointestinal, kanceri i traktit tretës, që gjithashtu i prek të dy gjinit, dhe kanceri i prostatës normal si kanceri i gjirit që është në gjinin femërore. Dhe mandej tjita sëmurën e tjera, kështu me dhe kanceret e tjera, me një intensitet kështu me shka. Mosha, doktoresh, si që ndronë puna me moshë? Zakonisht të kanceri me rritën e moshës, rritet edhe incidenza paratitjesës së mundjes, dhe qikon kancerit pritet, në përgjithësi kur flasim, pritet të paraqitet diku pas moshës 60 vjeçare. Me ndryshimin e trendit jetësor, kemi raste kur shumë të rinj po preken. Bie ky kufi dhe për fat të keq, paraqitet në moshën të hershme. Mirë po, nuk janë shumicë kjo dhe prandaj mund të nxjerrim përfundimin se sërish kemi raste kur paraqitet në fazë në moshën të hershme, mirë po zakonisht kanceri është sëmundje e moshës më të shtyrë, të themi kështu.
po. Tani do e rëmbullaksojmë këtë emision. Të parë me ju të themi, nga se motiku apo jo kemi kontaktuar, po ja që nuk vinte puna që të ju intervistoj ose të thënë më sakt të realizojmë një emision. Shpresoj se do e kemi në emisionin Provita dhe të drejt për drejt, por në një të ardhme të shkurtur, me çka do e kishit rëmbullaksuar, qoftë mesazh, pse ju edhe në adresë të popullatës gjithsesi, kolegëve të juaj, por gjithsesi edhe institucioneve shëndetësore ose kompetente për ofrimin e kushteve për punë. Po. Ose për avancimin e këtyre parti, nëse mund të shprehem kështu. Po. Në fillim, një herë të drejtohem njerëzve në përgjithësi që të kujdesen shumë për shëndetin e tyre, sepse e kanë gjërën më të shtrenjtë në jetë, të bëjnë një jetë të shëndetshme, të bëjnë kontrollat rutinore, shqyqime sistematike, të mos hezitojnë të konsultojnë specialistin, sepse çdo detektim i hershëm i sëmundjes vërtet shkon në të mirën e tyre. Në anën tjetër, po, do të kisha pasur dëshirë dhe që të avansohet reparti ynë, që të furnizohemi me parat e nevojshme, që të mundemi të punojmë punën tonë, që në një farë mënyre të alehtësojmë qasjen edhe pacientëve, të kenë të marrin terapinë e nevojshme dhe të mos kenë mundësi që një farë mënyre të sfidohen, qoftë me rrugën, qoftë me pritjet, të kemi një mjekësi më efikase. Me që kemi staf, kemi durim dhe jemi të edukuar për ta kryer punën tonë, unë mendoj se duhet investuar edhe në marrjen e barrave të nevojshme që të fillojmë me punë edhe ne këtu në spitalin klinik. Shpresoj se do realizohet shumë shpejt kjo doktoreshte dhe njerë që falemnderoj që ndatë kohë dhe ishit sonte me ne në Provita. Faleminderit edhe juve për vizitën si dje. Shpresoj të shihemi se. Gjithsesi. Faleminderit doktoreshte edhe njerë. Ndërkohë falemnderime shkojnë edhe në adresë të juaj shikues të nderuar që qëndruat me programin ton. Shifemi të hënën e ardhshme me temë dhe mysafir tjetër. Deri atëherë, mirëmbëjtje.